As unhas do Trin, e ndërruar kryeministër, ndërruar kryeministra, ndërruar president. Do të përpiqem që të flas shkurtimisht. Herën e kaluar në folëm e gjithashtu edhe shqetësuam edhe gjithë gazetarët dhe njerëzit që mezi presin që gjërat më rrin sa më shpejt jetë mundur. Ajo çfarë është e rëndësishme për ne është që bashkëpunimi ynë të bëhet sa më intensiv, por përpara se të them diçka për hapat konkrete, do doja që të shpreja ngushëllimet e mia për të gjitha familjet e personave që vdiqën në këtë tërmet të tmerrshëm që goditi Shqipërinë. Për aq sa mundëm, duke dërguar ekipet tona të shpëtimit, ne e bëm, por gjithashtu unë besoj se gjithë njerëzit në vendin tuaj e kuptuan edhe gjithë simpatinë tonë. Dua të falenderoj kryeministrin Rama për mikpritjen e tij, falenderoj atë që na çoi sot në Durrës ku pam ata fëmijë të mrekullueshëm që kishin humbur shtëpitë, pam prindrit, gjyshrit e tyre. Dhe ajo çfarë mund t'ju them është që qeveria e Serbisë do të marrë një vendim të hënën për të ndihmuar me një vlerë domethënë se parash Shqipërinë dhe besoj që do të jetë një nga 2, 3 apo 4 donatorët më të mëdhenj për vendet Durrësin, Thumanën edhe zonat tjera në Shqipëri. Ajo çfarë ka rëndësi për ne është që diskutimet që kemi zhvilluar ishin në funksion të intensifikimit përpjekjeve tona dhe të të bërit marrëveshjeve tona më konkrete. Por çfarë do të nënkuptoj kjo për njerëzit në vendet tona? Dua që ta kaloj, ta ka përcej këtë kornizë filozofike. Kjo nënkupton që njësit tona të emergjencës, të shpëtimit do të bashkëpunojnë më ngushtë në të ardhmen kur një tragjedi të mund të godasë Shqipërinë, Serbinë apo Maqedoninë e Veriut, dhe në të njëjtën kohë të gjitha forcat në vendet e tjera do të jenë në dispozicion të vendit përkatës dhe autoritetet e vendeve respektive që godite ndoshta nga tërmeti apo nga përmbytjet apo zjarret apo katastrofat e tjera do të diskutojnë më tej. Pra do të jenë dispozicion njëri tjetër. Natyrisht diskutuam edhe se si të zhvillojmë të tregtinë, se si të lehtësojmë tregtinë e madhrave.